sot para komisionit hetimor për rastin e deportimit të 6 shtetasve turq, dha dëshmi ish drejtori i AKI-s, tash sekretari i presidencës. Ishte një intervistim i gjatë i këtij komisioni. U theksua fakti se shumë prej të gjetrove apo dëshmive nuk mund të bëhen publike. Mund të them se të gjitha ato shkelje të cilat deri tash komisioni ka evidentuar, është një tendencë që topi apo fajti i hudhet prej një institucioni në një institucion tjetër. Ne do të vazhdojmë intervistimet e zyrtarëve tjerë të lartë të Kosovës deri në momentin kur dalim me një raport i cili sinqerisht besojmë se do të pasqyrojë gjithë atë çfarë ka ndodhur në atë aksion dhe reperkusionet dhe dëmet që Kosovës janë bërë me këtë veprim. Ka dëshmi të mjaftueshme për shkelje ligjore, për të kalime të kompetencave, por fajsim primare, po mundohen të udhin nga njëri tek tjetri, ne posinojmë që të identifikojmë përgjegjësit kryesor dhe normalisht ka raste kur edhe pse dikush ka marrë një urdhër me vetë faktin se nuk e ka refuzuar atë urdhër është përgjegjës. Por të gjitha ma në detaje do t'i keni në raportin e komisionit. Po, ne veç e kemi theksu edhe më herët që dikur edhe një muaj zgjatë mandati i këti komisionit, ne duhet që seancës plenore t'i dorëzojmë. Media ime, ko të thëjmë me faktin që po largon mediat nga këto intervistime, unë nuk mendoj që në rastin konkret ka ndoj informacionin cili sot ende të bërë rrezik shtetëror, duke qenë se ky rast tashmë ka kalu dhe nuk përmban më kur ka rreziku. Rrjedhimisht nuk mendoj që as informatat që dhe të zbuloshin këtu, nuk përbëjnë dhe një rrezik, për kundra zi janë në interes të publikut, kështu që unë mendoj që është korrekte dhe duhur që mediat i lejojmë që të rinë gjatë gjithë intervistimit.